neglizhon, sepse po su mjekove mirë, po su kontrollove mirë një ditë për ditësh, do preket shumë keq edhe veshka jote. Në qoftë se si thua grave shtatzana që gjatë shtatzanis të kontrollohen për tension, për albumin, jo vetëm lindja nuk do vej mirë, po edhe mbas lindjes ajo grua mund të ketë dëmtime të theksuar. Në qoftë se marrim këto masa, neve fare mirë, shumë gjëra mund t'i parandalojmë. I cili jep edhe alarmin për një epidemi të veshkave në mbar botën. Organizata Botërore e Shëndetësisë mendon që viti 2025 do ketë në spitalet e të gjithë shteteve të botës, do dominojnë, do mbizotrojnë në të gjitha spitalet botërore sëmundjet e veshkave. Dikush më pyeti në një konferencë, pse kjo duket edhe vetë unë më duket si një çudi, sepse sot edhe në Shqipëri dhe në gjithë botën janë rritur numri i sëmurëve me diabet. Sot në gjithë botën janë rritur personat e shëndosh, obezët. Sot një numër i madh i përqind popullsisë pi duan. Dhe të gjitha këto lloj sëmundjesh e durojnë, i sëmuri e duron, si thuash, i përballon mirë deri atë ditë ku preket veshka. Një sëmur me diabet, në qoftë se fillon e ashtu quajtura nefropatia e diabetit, pra sëmundja e veshkave nga diabeti, ajo është një shenjë gurëzes për sëmurin. Dhe pa diskutim, një ditë për ditësh, ky sëmur që ishte kontingjent me diabet do vi të bëj dializë ose transplant. Ashtu si dhe këshillën për të gjithë ata që paraqiten në stadin e fundit, mjekët dhe ata që japin fonde. Do jepsha një mesazh interesant që ma ka lehtësuar dhe në këtij mesazhi Organizata Botërore e Shëndetësisë, që thotë ruaje veshkën tënde, ruaje që në moshë të vogël, ruaje veshkën tënde duke bërë kontrole të ermasershme siç bën gjithë bota, dhe ruaju pak thot nga sëmundje si diabeti, bile këtë vit dita botërore e shëndetësisë do jetë ruaje veshkën nga diabeti, obeziteti, hipertensioni dhe pirja duhanit. Prandaj, ato që kemi në dorë në këtë drejtim do ndikojnë mjaft dhe në profilaksin e sëmundjeve të veshkave. Sepse zhvillimi i dukshëm dhe puna e pa kompromise këtij stafi vazhdon. E kryem në detyrën, jo, unë mendoj se akoma ne kemi për të kryer shumë gjëra, duhet të riparojmë neglizhencat tona, duhet të riparojmë boshllëqet tona, por kjo bëhet duke sensibilizuar, unë prandaj ju falenderoj televizorin tuaj Asat, në mënyrë që ta sensibilizojmë, sidomos strukturat administrative, strukturat të cilat paguajnë atë, si thuash, buxhetin e shëndetit gjithmonë, jam që nga viti në vit, pavarësisht rritjes vazhdueshme që ndodh, shëndetësia ka prap vend për shtim në buxhet të saj.